4 tetori do të jetë dite veçantë për trupën e baletit kombëtar të Kosovës. Këtë artist do të shfaqen të ejnëte në teatrin kombëtar premierën La Corsair, një ndër veprat më të famshme në botë. Ndërkaq stafi kësaj shfaqjeje i paraprin ditës së nesërme me një konferencë ku njoftua për vlerën e saj dhe entuziazmin e balerinove. Dhe është një ndër baletet e mëdhoja, cilat është në përreportorit gjithë botës, në për teatra serioz, dhe mënë është baleti i reportorit, i cili i kam bjetu shumë viteve. Megjithatë, këtu pati edhe kritika, në veçanti për kushtet ekonomike që kanë artistët. Jemi një farë kolapsi, shpeshet le përshtypje që shteti jo në përdojnë më në largu, dhe të këtë institucion dhe kulturës më jemi shu, që ashtu të le përshtypje, me që 4 mujë ditë në e kanë dikë, do mënë financimet. Emeritat më të mëdha për këtë premier i mori koreografi shfaqjes Izrael Rodriguez, i cili si pas drejtorit të baletit, në mes të vështërsive të shumta, arriti që të bëjë një pun të shkëllqyër. Mungesën financiare e vuri në pa edhe koreografi Rodriguez. Kur erdha këtu për herë të parë, kemi pasur probleme ekonomike dhe unë e di se sa e vështirë është kjo edhe për valltarët dhe drejtorët. Ne jemi munduar të japim më të mirën e mundshme. Nga trupa e baletit than të mos kenë marrë asnjë mbështetje nga Ministria e Kulturës, mirë po vullneti dhe puna e tyre një mujore mundësuan finalizimin e shfaqjes për një kohë kaq të shkurtër.